U rikthyem kështu në studio pas këtij materiali që ndjekam dhe do të qëndrojmë në studio. Pasi tash u shkuam me realizuar një bisedë tjetër në studio, do të flasim për aktrimin. Diçka e mirë që ka ardhur në Kosovë, një kurs aktrimi nga një aktor profesional. Bashkë me mua është Mentor Zimbera, i përshëndetje. Përshëndetje. Është kënaqësi. Qysh është kjo ideja kur gjithë këtë pasionin tënd, gjithë këtë themi, ato që ke përfitu të ndër vite nga kjo profesion, tash me nda me njerës të tjerë, aq më pak me generatat reja që ndosha e kanë andër që të luaj në role ku ti ke luaj deri tash. Po, ndoshta vjen një ku, dhe vjen një ku e cila besoj që ndoshta është tani ma e përshtatshme, edhe si përvoj, edhe si eksperiencë, sepse është një ku e gjatë që punohet në këtë drejtim. Që nga gjenerata parë, kur kemi qenë të pranum, faktikisht e kemi pasat ndjerë në Fakultetin e Arteve. E me pastaj, me njëherë jem pranu, po ashtu në Fakultetin e Arteve si asistent, i regullt. Dhe presa e kohë, dhe më thonë, ka afro 3 dekada, që kemi përkushtu kryesisht aktrimit, pa i eskivu. Për asë një moment, kështu që vërtet dhe kjo ana artistike, pjesëmarrje të mëdha që kemi pas deri tani në përshumë festivalin në botë, edhe ana pedagogike e kanë kriju një lloj atmosfere të punës, një lloj mënyre ose metode që pak a shumë kjo rinje jona ka nevojë jashtëzakonisht shumë që t'i afrohet. Ajo njohuri, ajo bagazh, ajo eksperiencë, ajo metodë e cila vërtet është kogja e përpunu me mirë dhe profesionalisht dhe besoj që njerëzve kam ju ndimu jashtëzakonisht shumë dhe kështu që kemi bërë gjitha pregaditjet që në ditën botërore të teatrit, pra 27 mars, veç të inicojmë themelimin e këtë akademi i cili është një kurs profesional i aktrimit. Pra, aty do të ketë programi do të jetë mjaft aktiv. Do t'jetë mjaft i gjeshur, ku do të mësojnë gjitha segmentet profesionale të një aktori, qoftë i ri apo edhe në mosha më të shtyme, sepse do të kemi edhe specifikat moshave. Po më në kohë dhe aty në po besoj që ndoshta ju ka me të marak, kjo pjesa të imit. Edhe për ata kemi mëndu, bashkë kemi mëndu edhe për ata, ata do t'kjenë vërtet një trajtim dhe veçantë, përshka këse është mosha dhe egziston edhe forma se si të angazhojnë dhe të aplikojnë Kështu që ka qenë edhe një sfidë dhe imja përshka këtë kohës që e kom pasë, përshka këtë angazhimeve të mëdha që e kam, përshka këtë pjesëmarrëve të mëdha që e kam në përbot, si dhe mos me në festivalit të atërore dhe filmike. Mirë po, më besoj që në këtë vazhden edhe të pedagogike, po më dhe të artit dramatik në veçantit të mjeshtrisa aktoreske, besoj që është ndështë ta koha tani e duhen që t'ju servohet, t'ju afrohet dhe t'ju afrohet një mënyrë, një metodë, e cila është kogja e veçantë e trajnimi të aktorit, mirë po dhe është shumë praktike. Dhe më thonë, nuk kemi të bëjmë shumë me forma ndimëse të profesionit, po është një qasje direkte ku të rindë dhe moshat, po thujë që në gjitha moshat, kanë me pasat mundësin e përvecimit. Dhe më thonë, ajo është më rëndësi shumë se si sa do të përvecohet, sa do të aplikohet e ta dhe sa do të mund të shfrydzojnë. Sa do të mund të përfitojnë prej këti kurse në aspektin profesional, ose qka sakt përfitojnë një fmi, një i rritun, që vjen në kurs, do më thonë qka merë pasit delë? Këto kurse janë të veçanta. Dhe më thonë, së pari nuk mund të ipet për i gjithë kujtë. Së pari, dhe më thonë, duhet të ketë kogja mjeshtri, dhe më thonë, profesionale, e dyta mirë po edhe metodologike, që si t'i afrohet në qëfar fazë, në qëfar formë dhe në qëfar niveli më ka më zhvillu kursi. Unë mendoj që gjitha ta që mund të trajtojnë dhe dëshirojnë, sepse do të ketë edhe përzidhje paka shumë, nuk do të ketë një kurs që li vitëm përshkojmë të akrujmë, dhe më thonë, ta shojmë, do të konsultohemi me ato se qka dëshirojnë, qka dojnë të arrinë me ta, së pari do t'i kemi kërkesë dhe t'yni, e pas taj do t'i njoftohen edhe me programin profesional se qka i pretë. Kështu që unë mendoj që ata përfitojnë shumë. Së pari, kanë me përvu një metodë, një mënyrë, se si
kohë të shkurtra mund të përfitojmë nga ana profesionale. Pra, nuk kem nevojë me prit një kohë, një mosh që ta presin fakultetin dhe mrena ati fakultetin ndoshta veç 8 vjet pranohen. Mirë po ne kemi mjaft talent, kemi mjaft njerëz të cilët kishin dashur që shumë më shpejt dhe shumë mënyrë më praktike ta përvetësojnë trajnimin e aktorit dhe të mjeshtrisë aktoreske. Kështu që në këtë drejtim kemi menduar që se si të aplikojmë ato mjeshtri, ato shkallësi të trajnimit dhe të jenë të përvetësueshme për ta dhe një herë të shfrytëzojnë gjatë gjithë jetës. Kjo forma aktrimit e ne ose e studimit të aktorit për mua është një përsosje. Kogja shumë njerëzore, bari individuale, barët shumë nga individi. Ku do të kemi thjesht një lloj trajtimi mundësive potencialit vetë se çfarë mundësive ka. Dhe do të identifikohet secili individ me ato vërtetë se çka posedon, çfarë mundësive ka dhe çfarë mundësive nuk ka. Prandaj do të jetë një formë e shkallëzume, do të ndërtohet kandidati kadër kadale që mënyrë që ai mas pari ta njeve të vetën, pra të komunikojnë me vetën e vetë, e tek pastaj ta një tjetrin, apo të kalojnë vetën tjetër, apo të kalojnë në ndërtim të karakterit, që është shumë normale të aktuar të kësaj praktike. Kështu që në këtë aspekt kemi punu mirë në program, dhe më tonë kemi një përvoj në këtë aspekt. Do të ketë një plan program prej që do të zhvillohet? Po, programi është, pa program nuk do të ketë kuptim as kjo formë, sepse fundit është një embleme e imja, dhe më tonë unë do të qëndroj kryesisht në realizim të programit dhe në konkretizim të programit. Do të kemi edhe asistentin, Irakun, mirë po që do tjetë metodë përkatsisht cila do tjetë një amblem e imja punës time, sepse kam dëshirë që gjithat sukses që këm pasë në botë, në teatrë, në film, në një farë forme, t'i ofroj edhe atyri që kanë dëshirë, që e duën spari, e duën shumë këtë profesion, dhe t'u jepet një mundësi, dhe përdo t'u qelet një dritare që ta njojnë këtë profesion prej kondi tjetër, jo vetëm nga medjet, jo vetëm nga ato që ka kanë dëshirë, po ta shojnë vërtet se si pëndodhë si proces, sepse është një proces, nuk është aktrimi aktivitet, nuk është argëtim, nuk është një profesion shumë i thellë, shumë njerëzorë, shumë i sinqertë, dhe më thonë, e mësojmë një besueshmëri shumë thellë mbrana njerëzit, dhe ajo është e mirë sepse jo mundëson njerëzve dhe kandidatve që vërtet ta njohin njërën ma konkrete vetë vetën dhe mundësit e veta, qovë bitë nga ona trupore, qovë nga ona mendore, e në veç anti poshtë dhe nga ona shpirtërore. A është fështirë me mësu aktrimin për mes një kursi, apo duhet ndoshta paka shumë, ta kishë dhe të lindur këtë pjesën e aktrimit? Sepse përmende që para prakisht do të përzgjedhen. Ndoshta jo gjithë kushë nuk i shkon me zonë vendin e dikuj tjetër që është shumë i talentum. Këto në kurset të tila nga njëherë njëriu dëshiron edhe ta sëpërvoj vetën. Do më thonë, sepse kemi kohë të afateve të shkurtra. Kurset do të gjatë 4 muaj, do mirë po do të ketë 4 kurse. Mirë po e ka dhe pavarësine vetë që kurs, do më thonë, në atë kohë se qka do të mësoj, do të njoftohen, do të konsultohen për komplet programin. Mirë po ajo nëse është në kalon në për 4 kurse, atër kalon në për 4, do më thonë, forma, që pas taj fillon e kryon një kompletim të kandidatit dhe kjo është e mirë. Ndërsa poshtë nuk e milionat hapsinën që se cili kurs ta ketë pavarësineve, dhe më thonë ta kryjë, të mësoj nga jo se qëfar të mësoj dhe e mirë asë mirë sështë sepse krita e që kam sotë mbrane një kursi, prezentohet. Do më thonë, në fund, e përmbyllim me ushtrimet ndryshme, me shfaqet të vogla, me realizimi, sepse programi do tjetë edhe si në aktrimin në teatr, po ashtu në aktrimin film, në dalimit të tyne, pas të mjeshtria të foljurit. Do arin t'i prejk, unë dësha gjitha skenat që një aktor mundet mi prejk për mes këti kusht? Unë besoj që po. Unë kam marrë tani prej shumë ligjerimeve që kam qenë këtë vit, vetëm këtë vit këm pas 5 ligjerime në botë, në festivalit të ndryshme, ku kam prap kërkesa të rikëthejem festivalive, pa marrë parasysh pjesëmarrës si aktore regjisorë. Në më thonë, si
si një ligjërues i një programi cili është shumë i veçantë, sepse këtu kemi të bëjmë një program të cilin në vërtet e kemi të veçantë dhe duhet krenomi pse kemi dhe është punu shumë, sidomos nga ana ime, është programi koncentrimi dhe energjisë pozitive që ofrojmë kandidatëve gjithsesi në programin studimor dhe më dhënë studentor studentëve, të cilët vërtet e njohin këtë formë. Dhe në këtë mënyrë në një formë, nëse vërtet ajo betohet, po dëshirohet si aplikim, ka fillu të nuancohet si metod e imja punës, për ata po them është e mirë, sepse do të kenë mundësi kandidat, sidomos po them të këtë rinjt, ta prekun atë metod, ta shijojnë, t'i afrohen aktrimit, mos të frigohen, mos të shojnë diçka e pakapshme, ose e pamundur, ose une, sepse fundi se cili ka artin e vetë, se cili ka mundësin e vetë, se cili ka potencialin e vetë, dhe pse mos të vedisohet për ato. E pastaj, mos të shojnë diçka të pamundur, po t'i afrohet nga dalë dhe qëtojnë me hapat nga dalë, qëmë po të sigurët, ta aftësoj vetë vetën edhe në këtë drejtim. E the që 26 mars nëse nuk ka bëjë këtë. 27. 27 mars, ke data kur vetë se dolin pa kurse, me një datë edhe me një lidhë shumëri shumë të rëndësishme, sigurisht, për teatrin në përgjithësi. Ka fillu me pas interes, ka fillu puna, apo qysh do të rjedhë? Po, ke fillu konsultimet e njerëzve të moshave të ndryshme, me kontaktu, me naftu, ne kem pas edhe një kontakt para prak, në fillim kësa jave me disa kandidatë, kemi gjatë këtyre ditve, këtyre tri ditve, po ashtu kem pas konsultime, se kur, për orare, për form, për program, dhe për ambjens. Të mundoni një përshtat paka shumë kërkesave të si... Po, për i duhet me përshtatë sepse nga njerë të këtë fmi të shkollat e tyre varet nga orari shkollimit. Po ashtu edhe nga njerës të cilët janë të punësun po ashtu nga oraret e tyne. Kështu që në këtë aspekt që të jemi këtë fazën e aranjimit të kohës e orareve, sepse edhe në kam angazhimit e minja qoftë fakultet mje po edhe qoftë në pjesëmarit, pregaditit që kemi për pjesëmarit ndërkomtare, kështu që ne jemi pikrish në atë vlugun e planit që si të realizojmë sa ma mirë që ti konvenoj se cilit të mos të mbetën anash përshkak një orari të humbë pjesëmarin. Kështu që... Klasat do t'jenë ndryshë, do të përshtatet për se cilë e në mosh, për shambull të rinjët me një vend, një mosh tjetër pak me një vend. Këtu daloj në mosha. Këtu dalojnë në mosha dhe do tjetë mosha ma vjetër, dhe më dhonë cila është ma specifike dhe të cilës edhe në atë prat mosh kam ndu se qka dhe se si do të shkojnë formën e trajnimeve, se nga njerë kur pjeket, mosha kur e pjek, nga njerë janë disa problemet të akseptimit profesionit, më thonë është mirë, po dhe na të kemi gjithë disa specifika qka mund të ju servohet, sepse ka shumë njerë se emrin moshën ndoshta edhe të pjekunisa po të pleshnisë dhe nuk e kanë pasat mundësi ndoshta asë një orive ma elementare, së që ka dhënë rasti. Kështu që unë mendoj që këtu një mundësi të mirë po ju afrohet. A ka pas, aje që ka përmi intereson është, a ka pas në të një përshambull të më shumë, që paka shumë është interesu për kursin edhe, që veç ka qef me realizu ato andrën që ka pas më hire dhe s'ka mujtë me realizu? Po, ka që kanë pytë tash në këtë javë, kështu që përpresim edhe takimin me ta, tashojmë, sa mundet më pritë prej këtyre moshave që tjen aktor, të themi, edhe pse jo ndështa prej ato me përfitu ndo një rol, ani pse është në mosh, sepse edhim që ka rolet ndryshme? Është plëcisht e vërtit, që ka pëthu, sepse njerëzit nga njëherë andrët e veta nuk mund t'i realizojnë, ju shkojnë jeta dhe nuk e shojnë vetën, më thonë, veç kërë shënë që ju shkojnë jeta. Tu që në këtë aspekt, unë besoj që shumë filma në botë, shumë angazhime teatrore, po në veçanti filmi, për shembull, ka angazhu edhe njerëz jo profesionist. Ka angazhu njerëz të showbizit, apo edhe të muzikës, ku jenë shfrytzu emrat e tyre. Dhe më thonë, është pa asnjë njohuri për audiencë, për këtë filmit, sidomos filmit. Mirë po që kanë pas konsultimet e veta 100% me ekspertë,
Dhe është më rëndësishëm. Dhe në atë fazë, kur kanë pas, dhe kanë pas kohë shumë të shkurt, po konsultimet e kanë bëhet vetën që ai të avancohet dhe të angazhohet në film, do shta një film shumë të rëndësishëm që janë. Dhe në këtë mënyrë, pse jo njerëzit mos konsultohen me ekspertë të cilët vërtet e njohin këtë punë. Pra jo vetëm që kanë suksese, jo, nuk është qasje vetëm i suksesit në botë, apo më mirë themi i verifikimit dhe argumentimit të vlerave që kanë që është bën botë. Po flas për këto. Po flas në konkurrencën ndërkombëtare. Unë e kryesisht suksesin e kam realizuar në konkurrencën ndërkombëtare. Do të thonë kam arritur që këto vitet e fundit të jem në mesin e artistëve më të mirë të melodramës në botë. Kështu që nuk ka qenë lehtë. Nuk ka qenë lehtë më rrit ky sukses dhe nuk ka qenë lehtë të mbahet ky sukses. Po. Kështu që në këtë aspekt. Mendoj që më e vështirë është me mbajtë se sa ndoshta me arrit. Po, është sepse duhet të punu dy vesh më shumë. Duhet të punu, sidomos ne si artistë që kemi taku kësaj hapësine, këtij vendi, shoqënisë tonë ku më shumë se gjysa botës edhe s'nanje. Stanjes art, as kulturën, as artin, madje as historinë. Kështu që kemi pas përpëlitje të mëdha, deri sa kemi arte ato angazhime, mirë po që me kohë nga dalë në konkurenca ndërkombëtare kryesisht vlerësohet puna dhe vlerësohet suksesi. Atje nuk ka me hatër, nuk ka pse na jemi pak, një komunitet i vogël, më ndryshe nga herë ndodhë në Kosovë, po edhe në Balkan. E në këto konkurencat nuk ka qenë, sidomos në gjininë e monodramës, ku për dikon mundet me qenë monodrama sepse nuk e njohin, nuk e din. Monodrama është gjinia më e vështirë. Do të thonë, e një trajnimit një aktorit është gjinia më e vështirë skenike absolutisht në krejt botën, sepse nuk e ndajmë si profesionin Kosovë dhe në vendet tjera. Kështu që në këtë aspekt, kur është realizuar gjithë ky sukses, dhe nuk ka mungu, po mendoj, programi që thonë studimor, as pedagogjik, as edukativ, që është mërësi shumë ky edukativ, atër besoj që gjithat e kanë gërshetu e kanë kriju këtë formë, ku faktikisht, po nga dalë do të ketë një emblem, më besoj për një kohë ma gjatë, nuk po flasë për momentin, do të ketë një emblem ku ndoshta dhe njerëzit nga vendet të ndryshme kanë martë që të interesohen për metodën e punës, për formën e punës, sepse vetë interesimi që e kanë e për shumë festivali, ku kam ligjëru dhe kam majtë edhe trajnime, e ka zhu interesin e madhë. Kështu që në këtë aspekt, do të shkoj që kjo shkollë, kjo formë, kjo metodë, të aplikohet nga dalë, mirë dhe sa më profesionalisht. Kur do që fillojnë klasat, më shumë kënaqësi, ne ekipa Pasdites kemi me pas dëshirë më ardhë dhe me pa përsa afërmi se si realizohen, sa ka talentri dhe shumë qka tjetër, kështu që po besoj që na mirë presni. Ju mirë presim me dëshirën më të madhe dhe unë kam dëshirë që edhe ju paka shumë ndoshta edhe në ato ligjërimje qka i bajmë, ndoshta mund përfitohet diçka, sepse kemi të bajmë kryesisht keni nevojë shikë sidomos në trajtimin e koncentrimeve, sepse gjithmonë keni musafir, ndoshta, kur që ditë që farë musafirve keni, sidomos kur keni angazhimet në mënyrë të drejt për drejt, a e ndikon shumë, kështu që pse jo t'i shini, po dhe t'i vlerësoni vetë, se sa për ju duket kjo formë që po aplikohet të kandidatet. Më shumë kënaqësi, me zipresi më ardhë, falinderit shumë për gjitha këto detaje që i ndajte për ne, për shikuesit e Pasdites, edhe shpresoj që kjo nismë e këti kursit me zgjatë shumë, me bazë interes, edhe me dalë talenta prej ati kursi. Unë e për shpresoj shumë, se ne jemi i popull që kemi një histori, një civilizim të lashtë, një kulturë, po duhet me eksploru, duhet me umarë, duhet me punu shumë, dhe duhet me jo ofru, sepse kemi atë mundësi, unë besoj që kemi atë mundësi dhe kemi mjaft talente cilet vërtet është mëkat që nuk angazhohen në artin skenik dhe ato filmik, sepse kanë kishin pas me qëka të merën në këtë drejti. Falinderit shumë edhe njerë, ishte kënaqësi. Të dashur shikues, prej këto edhe po e mbyllim edicionin e Pasdites për sot, edhe njëherë një falënderim shumë i veçantë për Lufi SHPK, i cili është sponsori i emisionit ton, me produktet Bioalpina, produkte këto apo çajra, këta cilat mund t'i gjeni më